Parashikimi i motit në RTSH. Nderuar shikues të radio televizionit shqiptar, për shëndetje, jo me kushtet e motit në vend dhe rajon, duke bërë analizë në shkallë europiane. Anticikloni afrikan po ushtron aktivitetin e tij në mes dhe unë qendror, duke diktuar klim të nxeht në rajonet e Europës jugperëndimore, ku pritet të intensifikohet në ditët në vijim edhe në territorin e Shqipërisë. Pra vendi ynë u dominua nga akthillime dhe vranësira shtresore në zonën perëndimore. Në zonat malore nuk munguan sui lokale në mesditë. Gjatë mbrëmjes do të kemi më tepër vranësira. Temperaturat pësuan rritje në zonat malore 18-35 grad, zone ulët 16-37 grad, në Bregdet 20 maksimumi 35 grad Celsius. Kosova për ditën e premte, moti do tjetë me vranësira të pasuara nga reshëshiu edhe stuhi. Temperaturat parashikohen 14-17 gradë në mëngjes, gjatë ditës do të zbresin 26 maksimumi 29 gradë. Për 24 orët në vijim në vendin ton, moti do tjetë me vranësira dhe reshëshiu në orte para të mëngjesit në verilindje. Gjatë ditës do tjetë me kthjellime dhe vranësira mesatare. Temperaturat do tjenë me rënje të lehta në mesdit. Si do tjetë moti në rajon dhe Europë, ndjekim grafikat. Bashkë ndajemi këtu duke ju lënë shoqërinë të programit në vijim. Rajoni nesër. Europa nesër.